E tregoj Musi dhe dyta shpalli me krizën e Kubës. Shpalli blofin më të madh që bën në histori. Luftën e yjeve. Luftën e yjeve, që nuk ekziston. Pra, ai aktrimi i tij, aktori hollywoodian mesatar, doli një gjeni, president gjenial. Por miti i Reaganit ndodhi me krizën e pengjeve. Deklaroi që ndërhyrja parë do të pulhuar pengjet. Jo, duhet të dalim nga aktualiteti i Trumpit. 30 minuta para se të betohej se presidenti do të lajruan pengjet, domethënë. Mund të bëjmë një emision për Reaganin se jemi gjithë fansat e Reaganit në edhe kuptimi. Pra, ai luajti Zolimale, s'është fansi Reaganit. Jo, jo, jam nuk mund mos jetë, nuk mund mos jetë. Jam tek pjesa e leadershipit, po do ta sqaroj të shëj. Pjesa e Dhe ka qenë 95% e Amerikës. Azo e Gjylameti s'është me Reaganin. Unë jam për modelin e leadershipit. Nuk ka qenë raciste. Don dhe në vend të caktuar Reagani u zgjodh si presidenti i luftës. Dhe e dyta, për ta bërë më bindë si ishte presidenti i luftës, në fakt nuk bëri kur luftë, më shumë se të tjerët ose më pak se të tjerët, bëri të, si thua, inskenoi luftën e yjeve. Dhe vite më vonë, ky sekret i madh që lufta e yjeve apo ajo skudo spacial, çe ishte, domthonë do bëj një mburoj me satelitë, ishte e pamundur teknikisht me ruse. E hëngra të bllof, jo, prit, e ndoqën atë lloj gare në një pistë gabuar dhe kemi përfundimin e rënies Bashkimit Sovjetik. Çu është kur hamë tallon zhej, nuk shkon dot gare. Tani kalojmë ke Trump. Trump është një nerv i zbuluar. Ka bërë të vetën atë lloj mlefi, atë lloj shpërthimi të nervit të zbuluar të amerikanit mesëm, i cilin dje i shqetësuar nga emigranti, nga hispaniku pa letra, nga njeriu që duhet ndaj hapësirën dhe të përditshmën e vet, ai vajzave e djalëve vet, dhe për kubë, dhe nga përmbytja, e shikoni shqetësimin, për shumë ne kemi dhënë, e unë e shikojmë ne e shofin të portalet tona, kur u strehuan 1.000 apo 2.000 mujahedin, ca ishin nga qeveria Rama, angthi publik i njerëzve ka qenë shumë i madh. Ose menduar që ata po vinin me bombë në dorë. Nuk ka rëndësi. Pra, i huaj në hapësirën tënde, krijon një shqetësim, dhe amerikani mesëm ka ai kaloron të nervë. Vetëm i huaj. Po edhe emigrimi i brendshëm shkakton shqetësim. Çfarë do të jetë tjetër atë? Çfarë do të jetë Trumpi nëse zgjidhet? Po çfarë do të jetë Trumpi nëse zgjidhet? Do të jetë krejtësisht ndryshe nga këto parametra. Absolutisht. Çfarë do jetë se dim? Trumpi ka ndryshuar gjithë këtë ditë. Por simetri për analogji të Reaganit që deklaroi të bënte luftë. Do ta mund të arrijë në Rus, por nuk bëi luftë. Por e gjurnizoi ekonomi. Pse do ta bëj ky? Do të thënë, unë mendoj që sigurisht jam dakord në dy optikat, ne si shqiptarë jemi gjithë Clintonian për si thosh gjeopolitikën, për favorin gjeopolitik që ajo familje ka bërë. George Bush është ai tek krimin në NATO, nuk është ajo gjeopolitikë. Do të shkëpuzim në moment caktuar optikën për të qenë objektiv lidhë me Amerikën. Gjë që nuk ka kuriozitet në publikun tonë. E vërtetë është kjo. Shej, i prishi punë kjo historia me